Tashmë u kthyem në studio dhe do të flasim për festivalin Onom. Është një festival i cili do të sjellë artistë vendorë dhe ndërkombëtar në shëngjen të Shqipërisë. Unë kam kënaqësinë më të madhe ta prezantoj organizatorin e festivalit, Ardem Badivuko. Përshëndetje Ardem, mirë se erdhe në studio. Përshëndetje, mirë se u gjeta, faleminderit shumë. Një ndër organizatorët, se jemi shumë organizatorë. Unumi është një festival i ri që nisë që shë morët iniciativën me u bo kjo festivalet dhe pse pikresht në shëngjen të Shqipërisë. Në shpallos pak edhe programin e Unum festivalit, tregona që shë po shkonë organizimja dhe që ka do të ketë? Atër ideja për me organizu një festival t'il në Bregdetin Shqiptar, ka qenë që shmate, po duke i bërë hulumtimet dhe deri sa kemi gjetë disa partnerë ndërkombëtarë që ky festival të merë të për masa ndërkombëtare, i kemi vendosë që të mbahet si vjet në Shëngjen të Shqipërisë, të Krona e Hedhun, nga data 31 maj deri me 3 qershor. Krona e Hedhun është një vend shumë i bukur, ku ka bukuri shumë të ralla natyrore, duke përfshi që ka një malë shumë të veçantë, ka pisha, ka detin, ka zalin, dhe një pozitë geografike shumë të mirë. Në organizim jemi një grupë nga Kosova, nga Shqipëria, nga Zvicra, nga Franca dhe nga Anglia. Dhe jemi një grupë i madhë ku kemi përvoj dhe bagash soj për këtë soj fushës. Dhe kështu kemi vendosë që këtë vit ta lansojmë në Shqipëri. Duke patur parasysh që Shqipëria për momentin është një top destinacion turistik. Dhe së bashku dhe në bashkëpunim me Ministrinë e Turizmit të Shqipërisë, Ministrinë e Brendshme, Bashkinë e Lezhës, ta lancojmë këtë festival më të ri të muzikës elektronike në Evropë, që së bashku dal nga dal të afusin Shqipëri në top destinacioni turistike të festivaleve. Do të ketë edhe ju të muzikës elektronike, sa artist do të jenë të praneshëm? Atëherë, nga data 31 maj deri me 3 qershor, do performojmë mbi 76 artist më të njohur të muzikës elektronike. Skena do të ndohet skena do ndojnë në tri vende, do jetë skena kryesore, skena e pishave, si edhe skena e plajë. Do më thonë, do të performojnë një artist shumë i njohur nga Italia, Gjozef Capriati, Ricardo Villalobos, Luciano, Adriatic, Craig Richards, Enzo Siragusa, Sonia Munir Rares, Joy Daniel, si edhe shumë të tjerë. Gjithashtu do të performojnë shumë artist lokal tonët, si dhe artist regional. I gjithë kjo organizim është si iniciativ e Zone Club, në bashkëpunim me disa promotor nga këtu, si dhe si që dhe përmenda grupi nga Zvicra Secret Society, grupi nga Franca Giglam, si dhe drejtori artistik për, si dhe drejtori për shqitje dhe marketing e kemi nga Anglia. Kush është përkujdes për pjesën artistike të festivalit? Për pjesën artistike është përkujdes Secret Society nga Zvicra, duke patur parasysh që ata ka një bagazh 20 vjeçor, soj përket kësoj fushe, si edhe ka qenë jo shumë i vështirë që të ftohet ky numër i madh i këtyre artistëve, duke patur parasysh që të gjithë së bashku po mendojmë me kriju diçka të veçantë në Bregdetin Shqiptar, si edhe artistët e kanë pranu ftesën me shumë kënaqësi dhe me shumë pozitivitet. Cili është fokusi më i madhë për Unumin nga artistët e huaj? Po, fokusi tyneve është normalisht vinë të luinë muzikë edhe të i kënaqin njerëz, e është puna tyneve dhe për atë punë paguën. Ndërsa fokusi jonë dhe qëllimi jonë është që të gjithë njëse bashku në bashkëpunim me shtetin shqiptar, ta fusim Shqipërinë si destinacion i festivaleve, ta promovojmë Shqipërinë turistike me bukuritë e saj që kanë, si dhe normalisht njëjtën kohë ti promovojmë kulturën shqiptare, ku rreth ka shumë monumente historike, muzeja të cilat mund të vizitohen gjatë mbarovajtjes së festivalit. Gjatë festivalit do të ketë edhe aktivitetet e tjera, çfarë do t'i ofroni publikut përmes Unum festivalit për disa ditë me radhë? Po, përmes, do të them, për 3 natë, 4 ditë përpas muzikës,
do kemi aktivitete tjera, do kemi aktivitete të jogës, të masazhës, do të kemi ushqim shumë të veçantë për vegana, vegetariana, do të kemi vitamin bar, do të kemi body painting, do të kemi pun të ndryshme të artistëve tonë, cilat mund t'i shesën dhe t'i prezantojnë aty. Kështu që njerëzit për pos muzikës mund të vinë edhe t'a bojnë i pushim, edhe gjatë ditës, edhe do me thonë, me aktivitetit gjatë ditës, edhe gjatë natës me muzikën që do ofrojmë. Sa po gjeni për kraje, për festivalin, unem nga atje nga Shëngjini? Në më thonë, si që thashtë dhe mërë, kemi për kraje në shtetit shqiptarë, dhe kjo njëzë nga Ministria Turizmet, Bashkia e Lezhës, Ministria e Brëndshme, normalisht edhe jemi në bisedime me sponsorët tonë, ku jemi duke i përmbyllë. Normalisht, në momentin që konfirmojmë marveshën me ta, do t'i publikojmë, do më thonë, të gjithë për krasit e festivalit. Normalisht, ekziston një energji pozitive, esoj për këtë përkroje, sepse edhe në interesin e shtetit shqiptar është edhe në interesin e tyne që të një të sjellim turist, më thonë një numër të madhë turistëve, ku është Shëngjini pranë 7.000 turist, ku në këtë mënyrë zhvillohet edhe turizmi në veri të Shqipërisë, zhvillohet turizmi lokal në Shëngjin, promovohet kultura e tyre, promovohet brigjet e tyre, normalisht gjithë kjo përmes festivalit turnës dhe muzikës elektronike. Përveç kësaj, siguria besoj që do të jetë në nivelin e duhur, si e keni paramenduar pastaj edhe akomodimin, pjesën tjetër, domethënë të udhëtimit deri atje. Siguria është një nivel, duke patur parasysh që kemi marrëveshje, memorandum bashkëpunimi edhe Ministrinë e Brendshme, dhe me Ministrinë e Brendshme, ku ata na kanë ofru gjithë sigurinë e nevojshme edhe për siguri, edhe për shëndetësi, edhe në infrastrukturë, e kemi përkrojen e plot të shtetit shqiptarë. Ndërsësaj përket biletave dhe akomodimeve dhe paketave janë në Rave Travel, disa informatat janë në Rave Travel, më lënë e ti cikë u shkort bileta për festival si dhe transportin nga Prishtina apo nga Tiron është 50 euro për 3-4 ditë festivalit. Nështë paketa është shumë interesante, ku përshin gjitha, përshin transportin nga Prishtina në festival, apo Shëngjin Anasjeltas, përshin transportin lokal, përshin akomodimin, përshin biletën e festivalit, e gjithë tja kushton 100 euro. Thu me gjithë paketa kushton 100 euro, ndërsa kemi një ofertë tjetër 4 plus 1, ku për shembull 4 shokë ose shoqë ose shoqëni mund bëhen, të paguajnë 4 bileta dhe bileta në 5 ta marrin free, domethënë pa parë. Domethënë është 4 plus 1, domethënë paguam 4 bileta, 5-ën e merr pa parë. Ka interesim shumë të madhe dhe për të qenë pjesë e festivalit, qësh e keni organizu, do më të në fole për pjesën e biletave dhe qmimet krejtë. A jënë shqitë gjitha biletat? Jo, biletat që thë normalisht që nuk jënë shqitë, po është një numër shumë i madhe i pjesëmarrësve që po presim me ardhë, më thonë interesim ka qysh nga dhjetore, sidomos nga Evropa, nga Italia, nga Franca, nga Gjermania, nga Spania, nga Anglia, tjere, ka dhe nga Amerika, nga Brazili, do më thonë interesim për të qenë pjesë të turnum festivalit, gjithashtu ka edhe interesim edhe nga rajone, nga Kosova, nga Shqipëria, nga Serbia, nga Maqedonia, nga Rumunia, nga Bulgaria, nga Greqia, thonë kemi nga Turqia, kemi interesim, kështu që në këtë pjesë jemi shumë të relaksuar drejtën me tregu. Nëse regjia e ka gati, kena dhe fotograf video. Tash dhe të shojmë edhe pak videot, nga trego pak edhe për aktivitetet tjera gjatë festivalit, përveç këtyre gjithave që do të mbojnë. A du të ketë edhe ndonjë aktivitet tjetër? Po jo, ato janë aktivitetet që i përmendë, dhe me thonë të ketë edhe kështët gift shop, ku njerëzit mund të pajisjen me majica, me kapela, me gjerat ndryshme të merchandising. Në kjo është... Jo, kjo nuk është...
Kjo është një video paralajmëruese që kemi bë, po lëndë se mund të regjia. Okej, kjo është emrat e artistëve, domethënë të cilët i kemi publikuar, janë mbi 76 artistë, siç e shihni kjo është deti dhe plazhi i Shëngjinë. Ka edhe disa foto dhe materiale tjera, si në regjia. Po kjo është domethënë. Po kjo është vendi ku jemi duke përgatitur ku kohë mua festival. Siç e shihni aty është mali, aty është pishat. Do me thonë, gjitha elementet e Unum Festivalit janë aty. Mesazhi juaj për gjithë ata që duan të jenë pjesëmarrës në festivalin Unum? Kur gjë, let vjen, let bëjmë pjesë një eksperiencë të veçantë, ku të gjithë së bashku do të promovojmë një festival ndërkombëtar, si në Kosovë, si në Shqipëri. Let i blejnë njerëzit biletat më herët, mos të lini momentin e fundit, gjitha biletat, paketat, akomodimet, informacionet janë në Rave Travel, kompani e dedikuar për këto gjëra, se dhe mund të na shkruaj normalisht në faqen tonë Unum Festival për çdo pyetje apo paqartësi. Ardhin, faleminderit që ishe pjesë e emisionit Pasdit Tribun. Faleminderit edhe për juve, është kënaqësi. Edhe që na dha gjithë informacione sa i përket festivalit tonë. Kënaqësi, kënaqësi. Shkojmë në blog të shkurtër marketingu, kthehemi në pjesën e dytë të emisionit.